Studio është Klodiana Lala, do të flasim për krimet e ndodhura së fundi, operacionet zhvilluar nga policia. Ka detaje, ka të dhëna të reja të cilat do të flasim këtu studio. Klodi, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Erjon Alibej është arrestuar 2 ditë më parë, Klodi, si person që dyshohet se urdhëroi vrasjen e Emiliano Ramazanit edhe të Regis Runajt. Si arriti policia dhe prokuroria në gjurmët e Erjon Alibej? Faleminderit Nisida, në fakt Erjon Alibej është një person i njohur për policinë dhe prokurorinë shqiptare dhe jo vetëm, por edhe për policitë e vendeve partnere, për shkak se ai është arrestuar më herët për çështje të trafikut të drogës. Zyrtarisht nga prokuroria dhe policia është ngritur akuza si porositës i dy vrasjeve të Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, dhe kjo bazohet në dëshminë e një personi të penduar. Në dokumentat që disponon News 24 thuhet se Prokuroria e Elbasanit ka lidhur një marrëveshje bashkëpunimi me një person i cili tashmë është marrë në mbrojtje nga shteti dhe mban statusin e të penduarit të drejtësisë, i cili ka rrëfyer të dhëna dhe detaje të cilat kompromentojnë dhe lidhin Erjon Alibej me dy vrasjet e fundit të ndodhura në korrik të vitit 2020 në Elbasan. Konkretisht, në 20 korrik 2020, në atë që njihet si rreth rrotullimi i luleve, u ekzekutua Emiliano Ramazani, një personazh mjaft problematik në këtë qytet, i përfshirë në çështje të trafikimit të drograve të forta. Aso kohë disa kamera sigurie arritën të kishin fiksuar pra personat cilët e kishin vëzhguar atë. Policia dhe prokuroria përmes këtyre kamerave arriti të zbulonte se bëhej fjalë për dy persona, të cilët Euglen Halili dhe Giuliano Hoxha, që kishin patur rolin e vëzhguesit në këtë ngjarje, pra kishin marrë të dhëna dhe i kishin raportuar për çdo lëvizje të Emiliano Ramazanit tek shtetasi Erjon Alibej, dhe për këtë arsye ata u vënë fillimisht nën këtë akuzë dhe më pas 9 ditë më vonë dhe konkretisht në mbrëmjen e 29 korrikut në afërsi të varrezave të qytetit të Elbasanit u gjeti pajet shtetasi Regis Runa, i cili rezultonte të ishte lidhje e afërt miqësore me Emiliano Ramazanin. Ai ishte qelluar sipas hetimeve të prokurorisë, ishte goditur 27 herë me thik, fillimisht në qafë dhe më pas në pjesën e trupit, dhe ekzekutorët ishin larguar. Nga hetimet rezultoi se këtë vrasje dyshohet ta ketë kryer Euglen Halila, ndërkohë që Giuliano Hoxha ka rolin e organizatorit. Sipas bashkëpunëtorit të drejtësisë ose të penduarit të drejtësisë, Euglen Halila dhe Giuliano Hoxha janë paguar nga Erjon Alibej për të kryer këto dy vrasje, për faktin se Erjon Alibej dyshonte se ata ishin të përfshirë në ekzekutimin e vllajit të tij e ndritit, Alibej Dygjeri, se ka dy mbi emra, në atë që njihet si masakra e Bradasheshit e ndodhur fundjetorin e vitit 2018, ku vra e ndrit Alibej, gjagja i ti Arben Dygjeri, si dhe një shtetas turk. Aso kohë, policia dhe prokuroria deklaroi se kjo ngjarje kishte ndodhur, pra kishte si shënjestër e ndrit Alibej, i cili rezulton të i skeduar për trafik kokaine në disa vënde, ku aktivitetin kryesor e kishte në Holland. Aktualisht, vllajti Erjoni ka akuzën e vrasjes, pra urdhërimit të vrasjes për motive gjakmarje, sepse nga një histori prishje pazare të drogës ka kaluar në një histori gjakmarje. Pra është dëshmia e të penduarit të drejtësisë, prova kyçe dhe më e forta që prokuroria dhe policia, jo vetëm Elbasanit, por edhe policia e shtetit, ka për të mbajtur pra pahekurave Erjon Alibej. Dhe në fakt, e kam thënë dhe më herët në biseda edhe me kolegë të tjerë, por edhe në studio, që ngjarje të tilla, të cilat pasoj njëra tjetrën, kanë ashpërsi, kanë zanafillën tek prishja e pazareve të drogës, mund të zbardhen dhe mund të kenë sukses, pra policia dhe prokuroria, duke patur një të penduar. News 24 e disponon emrin e të penduarit, por ka dieni rreth aktivitetit të tij kriminal, sepse është një person me rekorde kriminale, por duke qenë se emri i tij, pra vetë ai është në rrezik dhe familjarët e tij rrezikojnë nëse publikohet ky emër, preferon të mos e bëj publik. Por e rëndësishme është që dëshmia e tij ka qenë mjaft frytëdhënëse dhe ka patur mjaft detaje që në fakt janë konfirmuar edhe nga persona të tjerë të cilët janë pyetur gjatë hetimit të këtyre dy ngjarjeve të rënda. Tani, përsa i takon këtij të penduari, i cili është bashkëpunëtor me drejtësinë dhe që e sqarove, por a ka dhënë detaje, a ka folur, a ka patur të dhëna për policinë, për prokurorinë, për ngjarje të tjera që kanë ndodhur kohët e fundit, për krime të tjera? Nisita, një i penduar lidhet një marrëveshje bashkëpunimi nga policia me një person i cili ka të dhëna jo vetëm për një ngjarje, por për disa ngjarje kriminale. Në rastin konkret, personi në fjalë, nëse mund ta quajmë kështu, dëshmitari ose bashkëpunëtori X i drejtësisë, ka dhënë detaje të paktën në informacionin që unë disponoj për disa ngjarje të rënda që kanë tronditur vitet e fundit Elbasanit. Se sa do të konfirmohen thënjet e tij, kjo mbetet për tu parë, edhe pse policia dhe prokuroria është mjaft e rezervuar, sepse
çdo lëvizje tashmë po orientohet në varësi të thënieve dhe po ecën hetimi në drejtim të gjitha deklarimeve të dhëna nga personi që mban statusin e të penduarit. Në informacionet që disponon, gjatë kontakteve që kanë patur me zyrtarë të policisë së shtetit, por edhe zyrtarë të prokurorisë, më kanë konfirmuar faktin që personi i penduar ka dhënë informacion të detajuar edhe për shumë gjarë të tjera kriminale. Dhe po ta shikosh prej ditësh, jo vetëm policia Elbasanit, por në tërsi policia e shtetit ka urdhëruar dhe News 24 ka disponuar disa nga urdhëresat e drejtorit të policisë së shtetit, Ardi Veliu, por edhe drejtorit policisë së Tiranës, zoti Jaubaj, me qëllim që të ketë kontrole të vazhdueshme, sepse ju thash, janë duke u vëzhguar disa eksponent të cilët janë, emrat e tyre kanë dalë dritë nga dëshmia e këtij të penduari. Dhe në fakt, ngjarje kaq të rënda si janë ato që kanë ndodhur në Elbasan, me një zanafill shumë vite më parë, që kanë tronditur mbar vendin, por edhe janë të ndërlidhura me njëra tjetrën, sepse vërtet në fillim ka nisur si një konflikt mes dy grupeve kriminale, por më pas kanë derivuar nga njëri grup te tjetri dhe është bërë tashmë, nëse mund ta quaj kështu, një rrjet merimange, dhe është mjaft e vështirë për policinë dhe prokurorinë që të jeton të këto ngjarje pa patur një informator të brendshëm. Në rastin konkret, nuk ka një informator, por ka shumë të tepër. Ka një të penduar i cili ka folur për shumë ngjarje. Dhe mendoj që pikërisht nga rrëfimi i këtij të penduari do kemi edhe mjaft persona të tjerë të goditur, të arrestuar ose të shpallur në kërkim në momentin që ata nuk gjendet, por do të kemi edhe zbardhje të ngjarjeve të tjera, sepse Erjon Alibej dyshohet edhe për urdhërimin e disa vrasjeve të tjera. Kështu që në këtë pikë mendoj që policia e ka tashmë atë brumin dhe duhet vetëm ta punoj për të bërë bukën dhe për ta pjekur atë. Dhe në këtë sens është duke i shtrirë hetimet pikërisht në drejtimin dhe në hullin që e ka quar i penduari i drejtësisë. Që në fakt, më fal pa të ndërprer, po të kemi parasysh të gjitha ngjarjet që kanë patur të penduar, për shembull edhe në vrasjen e Eglantina Bucit ka një të penduar të drejtësisë, edhe më herët tek bande Durrësit ka patur një të penduar drejtësisë, tek masakra e Cërikut ka patur gjithashtu një të penduar drejtësisë dhe janë finalizuar me vendime gjyqësore me burime të përjetshme. Pra, çështja që kanë patur sukses, kujtoj këtu edhe raste të tjera, të cilat në fakt penduarit janë personazhe që sigurisht kanë ngarkesë kriminale, kanë problematika, por për të shpëtuar dënimit pranojnë të bashkëpunojnë me policinë dhe prokurorinë, duke garantuar jetën e tyre dhe të familjes, por edhe duke përfituar ulje të dënimit apo ndëshkimit nga drejtësia në këmbim të dhënjes së informacionit. Tani, të gjitha këto vrasje të ndodhura, këto ngjarje të ndodhura e kanë një motiv apo jo? Cili është motivi? E thjesht Isida, pyetje e thjesht, jo në kuptimin se ju bëni pyetje të thjeshta dhe unë japë përgjigje të thjeshta, por në kuptimin se Elbasani është një pasqyrë tashmë që mund të shihet nga gjithë, pra gjithë secili nga ne mund të kuptoj se si funksionon bota e krimit, janë ngjarje kriminale të cilat kanë ardhur si pasojë e prishjes së pazareve të drogës. Grupet kriminale të cilat po përplasen fort në Elbasan, i kanë pazaret e drogës të prishura në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, siç është Holanda, në Belgjik, në Francë, në Britaninë e Madhe e tjerë, dhe në fakt, gjithë konflikte që kanë nisur atje, janë pasuar dhe vrasjet apo eliminimi fizik i kundështarve po kryhet në Shqipëri dhe kryesisht në zonën e tyre, në zonën e Elbasanit. Pa diskutim që aty kemi disa grupe, po dy janë grupet kryesore në Elbasan, të cilat një pjesë që po goditet aktualisht dhe një grup tjetër, i cili në fakt nuk është prekur deri më tani, për arsye që unë nuk mund t'i them, po besoj që policia dhe prokuroria është duke hetuar rreth tyre, por emrusi përbashkët është trafikimi i drograve të forta, kryesisht të kokainë dhe heroinë. E kuptoj. Këtë duke qënë se jemi tek prishja e pazareve të drogës, do doja t'i ktheshim pak operacionit që e të Los Blancos për të mësuar pak më tepër dhe për dëmë pak më tepër detaje po informacion rreth liderve dhe njerëzve që janë goditur rreth krerve të grupeve. Qëfar djeni e ka? Në fakt, Nisida, operacioni Los Blancos është një operacion që përfshiu 10 shtete, ishte Europoli që e koordinoi atë një herazi edhe në vendin tonë, sepse një pjesë e personave të dyshuar si të përfshirë apo si antar të grupeve kriminale që trafikonin tonelata kokainë nga Amerika Latine, kryesisht nga Ekuadori dhe Kolumbia në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian, sigurisht që kishte të përfshirë edhe shtetat shqiptare. Në rastin konkret, personi i arrestuar ose nëse mund ta themi personazhi më interesant në gjithë këtë histori është Elti Dizdari, një personazh i cili në fakt në pamje të parë në media është bërë i njohur për shkak të martesës, lidhjes martesore me një vajzë me një ishmis në Shqipëri. Në fakt u përfol shumë gjatë aso kohë lidhja e ti me ishmisin shqiptar, më pas ai u largua dhe për një kohë të gjatë nuk kishte asnjë informacion në Shqipëri rreth tij deri në vitin
2018 dhe konkretisht në 4 tetor kur ndodhi edhe masakra në zonën e Ish Bllokut. Deri atëherë në fakt emri Eldi Dizdarit ose Denis Matoshi ndryshe emri i tij i dytë apo i ndryshuar, ishte një personazh që kishte ruajtur një profil shumë të ulët publik. Rezulton në ai që konsiderohet tashmë si grupi i Dubajit, sepse Eldi Dizdari është arrestuar në Dubaj, atje ku kishte ngritur atë që mund ta themi perandorinë e tij, duke investuar, duke kaluar miliarda, vetëm në kuadër të operacionit Los Blancos, policia, pra policitë e 10 shteteve pretendojnë se kanë bllokuar 5 milion euro dhe ndërkohë janë bllokuar 4 ton kokainë. Imagjinoni, domethënë se sa ishte fitimi i këtij grupi kriminal. Sigurisht që ai rezultonte të ishte i lidhur me personazhe të tjerë të njohur jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytete të ndryshme të vendit. Mendohet që ishte lidhje shumë e fortë e Dritan Recepit, një tjetër shqiptar i arrestuar në dhe i arrestuar dhe aktualisht duke vuajtur dënimin në një burg në Ekuador, një burg të sigurisë së lartë atje, dhe Eldi Dizdari mendohet që financonte trafikimin e tonelatave të drogës. Sigurisht që në Dubai e kishte të paktën që nga viti 2018, që ishte vendosur përfundimisht, pra shkonte dhe vinte më herët, por përfundimisht ishte vendosur atje dhe mendohet që ka investuar, megjithatë është shumë herët për të thënë shumën që ka investuar, nëse do të arrihet të bllokohet e gjithë pasuria e tij, sepse rregullat në shtete të ndryshme janë të ndryshme, bashkëpunonte në Shqipëri me disa anëtarë të grupit që ishin kryesisht nga zona e Lezhës, por edhe nga qyteti Vlorës. Atje bëhet fjalë për një biznesmen, fakt edhe me kolegen Senata Jahu pak ditë më parë kemi diskutuar këtë çështje, Jorin Lambro, i cili është një biznesmen mjaft i njohur dhe mjaft problematik, nëse mund ta themi, që ishte lidhje shumë e ngushtë e Eldi Dizdarit. Në kuadër të operacionit Los Blancos janë arrestuar deri më tani 84 persona. Sigurisht që gjurmimi i Europolit për këto personazhe është një gjurmim që kërkon shumë kohë. Duhet kemi parasysh që shpeshherë trafikantët e drogës, ata që konsiderohen si peshqit e mëdhenj të kokainës dhe që bashkëpunojnë me po shikojnë në fakt Cafiero de Rahon, është prokurori antimafias, e kam intervistuar në fakt Senata pak kohë më parë, nëse ju kujtohet, për News 24 në një takim që erdhi në Shqipëri dhe de Rahon më ka konfirmuar aso kohë se ata që janë ata që quhen peshqit e mëdhenj të kokainës janë jo vetëm njerëz shumë pushtetshëm tashmë që kanë krijuar lidhje direkte me Amerikën Latine, por në fakt kanë krijuar në një farë mënyra ose më saktë i kanë shtrirë tentakula deri në politikën shqiptare. Sigurisht që kjo kërkon hetim, po për të kthyer tek Eldi Dizdari, është, nëse mund ta themi, strëmbullari i ngjarjes në zonën e Ish Bllokut. Ai është shfaqur aty vetëm pak minuta përpara se të ndodhte në lokalin e njohur në qytet edhe masakra me një të vrarë dhe dy të plagosur, përfshirë mes tyre edhe Ervis Martinaj, që asë kohë nuk u prek, në fakt u shpall në një kërkim policor, por nuk u prek, nuk arrit të preken nga policia shqiptare, për arsye të cila do duhet të kenë një hetim thelluar brenda radhëve të policisë, sepse mendohet që kishte lidhje të forta brenda radhëve të policisë dhe konsiderojnë në një farë mënyre njëri i amistuar ose i mbrojtur. Duhet theksoj që Eldi Dizdari është edhe njëri i afërt me Arbër Çekaj, biznesmeni i cili është dënuar tashmë me 21 vite burgim nga gjykata e posaçme për trafikimin e 613 kg-ve kokainë nga Kolumbia dhe që u kap në magazinat Arbri Garden, por duhet theksoj se në fakt një të vërtetë ka në historinë Arbër Çekat, kur ai thotë që unë nuk jam peshku i madh i kokainës dhe mendoj që dhe të paktën të gjitha faktet flasin që ajo kokainë nuk ishte destinuar vetëm për Arbër Çekaj, por edhe për ata që sot konsiderohen ose quhen nga Europoli si grupi i Dubajit. Edhe mendoj që në këtë pikë policia dhe prokuroria, duke patur këtë pistë të hapur, mund ta hetoj të ashtu quajtur në grupi i Dubajit, hetoj miliona dhe më pas do të arrij të godas edhe të zbuloj edhe peshë të tjerë të mëdhenj të kokainës, po që në fakt nuk janë larguar jashtë vendit, por ndodhen këtu në Shqipëri. Duhet theksoj që një pjesë e mirë nisita e këtyre personazheve të përfshin trafikun e kokainës në informacionet që disponon policia shqiptare, sigurisht informacione shumë të rezervuara dhe që të shkëmbyera me partnerët, janë të vendosur edhe në Rusi, atje ku në fakt po qëndrojnë një profil shumë të ulët dhe duke tentuar të kapin kryesisht zonat e shpërndarjes, pra për atë sasi droge, kokaine që vjen nga Amerika Latine dhe shkon në drejtim të Rusisë dhe pjesa tjetër, pra heroina që vjen nga Turqia në drejtim përmes Shqipërisë, pra si tranzit dhe në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian. E them këtë që duhet të kthyer vëmendja dhe gjithë fokusi policisë shqiptare, sepse në fakt në operacionin Los Blancos policia shqiptare nuk është se ka ndonjë kontribut të jashtëzakonshëm. E vetmja gjë që ka bërë është fakti që kur flas kontribut të jashtëzakonshëm, pra nuk është një hetim i nisur prej saj. Sigurisht që ka bashkëpunuar dhe ka mbajtur sekretin dhe për këtë pjesë duhet përgëzuar.
për të mos u dekonspiruar, ka arrestuar pa ka ekzekutuar urdhër arrestet e firmosura nga drejtësitë e vendeve të tjera, kryesisht nga Italia, por sigurisht edhe nga vende të tjera të Bashkimit Evropian që janë duke hetuar dhe po punojnë për këtë operacion. Po unë mendoj që goditja e këtyre emrave është vetëm maja e icebergut për të kuptuar realisht se çfarë ndodh në trafikun e drograve të forta dhe kryesisht të kokainës, që është një minjerari sa i përket milionave që qarkullojnë dhe që pastrohen, jo vetëm në territorin shqiptar, pra brenda Shqipërisë, por edhe në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm tashmë, por rasti konkret tregon se Ildi Dizari ka investuar edhe në Dubai. Ne folëm për operacionin, por unë do doja t'i kthesha edhe një herë pjesës parë të bisedës tonë për ta përmbyllur bashkë Klodi. Të gjitha ngjarjet e ndodhura, jo vetëm në Elbasan, ngjarjet më të fundit, por edhe ajo e Tritolit në mes të Tiranës apo në një zonë shumë populluar. Kjo në raport me sigurinë që është në vend, në çfarë situatë ndodhemi? Kemi parë edhe me mobilizimin e policisë tani së fundmi, të gjitha mbledhjet e zhvilluara nga zoti Veliu, drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Sa ngjarje mund të parandaloheshin dhe si është kjo në raport edhe me të ardhmen, sepse flasim për një jetë të pasigurt në momentin kur Tritoli shpërthen në makinën e një X personi që është objektiv, apo kur një vrasje apo një tentativë për vrasje ndodh në një lokal në mes të ditës ku gjithë personat e tjerë janë duke pirë kafe. Atentati me eksploziv ndaj prengjinit, pavarësisht personalitetit të personit që ishte në shënjestër, unë do ta klasifikoja si një akt terrorist. Kjo jo për faktin se ishte shënjestruar një person i caktuar, por për faktin se ishte zgjedhur një zonë shumë e populluar për dërguar mesazh. Aty u plagosën lehtë dy persona, por mund të ekzistonte rreziku për t'u dëmtuar apo për të humbur jetën qytetar të pafajshëm në përplasje mes grupeve kriminale. Sa e sigurt është Shqipëria dhe rendi dhe siguria, pyetët ju. Në fakt unë do t'i referohesha vet ministrit të Brendshëm Sandra Lesha, i cili ndërthurim pak me deklaratat e ministrit Brendshëm. Pranoi publikisht se policia ka dështuar në parandalimin e ngjarjeve. Në momentin që e pranon një ministër, po ama tha që nuk mund të tronditet nga 2-3 episode apo. Çfarë duhet të ndodhë tjetër? Pyetja për ministrin në çfarë duhet të ndodhë tjetër? Mjafton të shikosh pamjet, mjafton të shikosh momentet kur prengjini është në grahmat, pra është një gjendje shumë të rëndë, tërësisht i gjakosur, njerëz të terrorizuar, fëmijë të cilët sapo kishin dalë nga shkolla dhe nga kopshtet, prindër të cilët nxitonin për shkuar në shtëpitë e tyre. Çfarë duhet të ndodhë tjetër në Shqipëri që vendi nuk tronditet? Për sa kohë vet ministri pranon që policia ka dështuar, çfarë mund të them unë si gazetar apo ju si kolege imja? Do thotë që rendi dhe siguria në vend nuk është, sigurisht duhet bien dakord në një pikë nisida që Shqipëria ka kaluar momente shumë të vështira, ka kaluar 97, një situatë mjaft e vështirë. Por ndërsa vitet kalojnë, ndërsa policia specializohet, i jepet ndihmë nga partnerët ndërkombëtar, tashmë ka mekanizma të ndryshëm, ka pajisje përgjuese, ka mjaft kapacitete, është investuar. Atëherë, në momentin që flasim për një polici që investohet dhe që propagandohet çdo ditë se ne kemi pajisje të teknologjisë fjala e fundit, ne kemi punonjës të trajnuar, ne futëm ushtarak të lartë të trajnuar për të ndihmuar policinë shqiptare. Atëherë pikërisht në këtë kuptim duhet vën fokusi te parandalimi. A mund të parandalohej shpërthimi? Unë mendoj që mund të parandalohej dhe e dini pse? Sepse përplasja mes grupeve kriminale, mes fiseve gjini dhe reqi në zonën e Rrëshenit, ishte një histori e nisur vite më parë. Të paktën 5 vite më parë kishte dieni policia dhe prokuroria shqiptare. Nëse do t'i kishte hetuar dhe do t'i kishte quar prapa hekurave personat përgjegjës, unë mendoj që në rastin konkret, sigurisht që mund të kishte parandalim të këtyre ngjarjeve. Po i rifeksoj nisur nga pendesa, pra nga ky penduar që policia më në fund ja ka dalë bashkë me prokurorinë që të ketë një të penduar në Elbasan, sikurse pati një të penduar edhe në Durrës, nëse ju kujtohet për vrasjen e vëllezërve Viktor dhe Besmir Haxhia, që në fakt derivon dhe lidhet aty ekzekutori kryesor dyshohet të jetë Talo Qela, një personazh shumë i kërkuar, i akuzuar për shumë ngjarje, për fshirë edhe grabitje në Rinas, të cilit ju ekzekutua vetëm pak ditë më parë vllaj. Pra në këtë kuptim, unë mendoj që raste të cilat janë të njohura, konfliktet të njohura për policinë, mjaftojnë që policia të punojë me informator, të punojë me njerëz me të penduar dhe me bashkëpunëtor drejtësie dhe ja del të parandalojë. Pa diskutim që kur vet ministri e pranon, çfarë duhet themi në të tjerët? Unë mendoj që policia nuk do duhet të shkëputet një herë për gjithmonë, pra duke qenë se po bëhet një vetim, të shkëputen lidhjet e krimit me policinë dhe ndërkohë politika të mbaj larg duart nga policia, sepse vetëm duke punuar si një strukturë e pavarur dhe pandikuar, unë mendoj që mund të ketë sukses. Në të kundërt, mund të kemi sërish ngjarje të tjera kriminale, të cilat mund të trondisin vendin dhe mund të rrezikojnë jetën e njerëzve të pafajshëm, sepse ne kemi shënuar vllai Talo Qelës është ekzekutuar duke pirë kafe.
duke pirë kafe I vetëm një person I cili nuk ishte asnjë lidhje me botën e krimit. Fajti vetëm ishte që ishte vëllai një krimineli. Asgjë tjetër. Dhe u qëllua me tre armë një herazi për të çuar mesazh dhe për të sinjalizuar vllain e tij I cili është në arrati për një sër ngjarjesh kriminale. Në këtë kuptim, çështja është që po vriten njerëz të pafajshëm dhe mund të rrezikohet jeta e qytetarëve të cilët nuk kanë asnjë lidhje me botën e krimit. Kështu që fokusi I policisë dhe prokurorisë nuk është vetëm të zbardhë ngjarjet pasi ato ndodhin. Fokusi I institucioneve ligj zbatuese është të bashkëpunojnë fort me njëri tjetrin, të lënë mërit dhe inatet dhe të parandalojnë ngjarje kriminale dhe të vënë rend dhe siguri në këtë vend. Duhet kemi parasysh që ne shumë shpejt kalojmë në një fushat zgjedhore. Eksponentët e krimit Eksperienca ka treguar që janë përfshirë në fushata zgjedhore. Kanë detyruar qytetarë shqiptarë të blenë vota në favor të njërës apo tjetrës parti politike. Dhe kjo ditë nuk do të jetë e largët. Faleminderit Klodi për bisedën në studio. Faleminderit juve. Ishim me gazetaren Klodiana Lana, folëm për krimin, por folëm ju, sikurse jeni informuar edhe për mes fleshit informativ me titra gjatëkohë që ne ishim në bisedë, për një të penduar I cili do të bashkëpunoj me drejtësinë për zbardhjen e shumë e shumë gjarjeve tjera që mund të kenë lidhje. Për gjithçka tjetër, ju mund të klikoni në balkanweb.com për të marrë informacionet më të fundit, sikurse edhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube News 24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, Ruta Kopshi.